strehimi anti-bërthamor poshtë Ministrisë së Punëve të Brendshme nisi të ndërtojë në vitin 1981 dhe përfundoi me 1986. Dokumenti miratues, bashkë me planimetrin sigluar si sekret, është firmosur nga ish kryeministri Mehmet Shehu. 35 vite më vonë, kamera News 24 futet brenda strehimit, ndërsa ai po bëhet gati të jetë i vizitueshëm nga publiku i gjerë. Arkitekti e konsulenti i projektit, Artan Shkreli, tregon çfarë ka poshtë oborrit të teatrove kombëtar dhe Ministrisë së Brendshme. Është faza përmbyllëse e punimeve për themi në një farë mënyrë aksesibilitetin, pra qasjen e njerëzve apo turistëve për në strehimin antiatomik në qendër të Tiranës. Ky strehim antiatomik nuk ishte për njerëzit, ky ishte për qeverisjen e lartë të vendit dhe ishte jo vetëm kundër bombardimit me armë konvencionale, pra me bombat klasike që përdoren për bombardimet, por ishte edhe kundër rrezatimit bërthamor, kundër radiacionit, erës bërthamore dhe si tillë në këto dimensione ishte më i madhi që ndodhi në kryeqytet. Ambientet janë më shumë se 6 metra nën tokë, përveç korridoreve, tuneleve, hapësirave për gjeneratore, aparatura ajrimi, aty gjenden 35 dhoma me sistem mbrojtës të bëra gati për punonjësit e Ministrisë së Brendshme në rast sulmi atomik. U vendos që të gërmoj në një thellësi prej 6 metrash, të bëheshin në ambientet që duheshin dhe pjesa tjetër, 2 metra gjysmë deri në 3 metra ishte strukturë beton armé me një markë shumë të lartë betoni në mënyrë që ajo të rezistonte jo vetëm radiacionit atomik, por të rezistonte edhe goditjes drejt për drejt nga bombat e tonazhit të rëndë. Siç shihet edhe në këtë grafik, strehimi lidhej me tunelin nëntokësor me Ministrinë e Brendshme, me zonën ku sot gjendet vila e familjes mbretërore, madje kalonte edhe poshtë bulevardit për të krijuar lidhje me godinën e Ministrisë së Mbrojtjes, që sot është Ministria e Financave. Tu jemi në nën bulevard, mbi ne kalojnë automobilet, makinat me fjalë, dhe natyrisht që jemi shumë thellë, nuk jemi, domethënë, nuk ose jemi një puset në bulevard, jemi disa metra në nën bulevard për të kaluar thamë në jo, nuk jemi, duhet jemi rreth 6 deri në 7 metra në nën bulevard. Secili tunel shënon një dalje nga strehimi për në ministri a objekte të një rëndësie të veçantë. Veç strukturave të beton armes, daljet bëhen përmes tri dyerve të rënda hermetike, të cilat parashikoj të përballonin sulme të fuqishme. Dera që sapo mbyllëm është derë shumë e trash, nuk është si këto që janë 5 cm prej betoni, por ajo është derë e cila është 25 cm prej betoni, prandaj që është shumë e rëndë, e cila pret valën goditëse. Teorikisht mendohet që edhe nëse për një motiv ose një tjetër korridoret të cilat lidhen me institucionet tjera apo lidhen me sheshet apo rrugët e ndryshme të qytetit arrin të deportojë valla goditëse nëpërmjet pusetave apo kujdesë çfarë, kjo duhet ta priste valla goditëse. Ndërsa këto dy erë të tjera që janë më të holla dhe që hapen janë të rënda po hapen me lehtësi, këto janë tambure të hermetizimit, të cilat kanë shërbyer qoftë për radiacionin, qoftë edhe në rastin po themi të një sulmi kimik me fjalë, janë gjendje ta mbajnë gazin jashtë. Dalja nga strehimi antiatomik i kthyer në muze do të bëhet përmes një kurbe betoni që të jep idenë ngritjes me gishtë të një tapeti për të parë nën të. Si hyrje strehimit antiatomik, shërben bunkeri që u dosh nga protestuesit me 8 dhjetor 2015, gjatë një proteste 4 orëshe të opozitës. Arkitekti Artan Shkreli sqaron se pse janë ruajtur gjurmët e kësaj proteste. Këto janë birat që u krijuan si rezultat i dhunës së ushtruar ndaj bunkerit. Megjithatë, po themi për një koincidencë pozitive në këtë rast, këto i kanë dhënë jetushmëri këtij bunkeri, kanë bërë që bunkeri të marrë dritë më mirë kjo pjesë këtu dhe të ketë edhe ky historinë e vet. Pra, pavarësisht që ky është një eskamotazh i cili na ndihmon për të hyrë në strehimin nëntokësor, është një objekt i cili ka një histori autentike, ndoshta edhe më të madhe se sa vetë strehimi nëntokësor, i cili sigurisht nuk pat mundësi të provojë. Pas bunkartit dhe shtëpisë me gjethe, ky objekt, i njohur me emrin e koduar Shtylla, hapet në nëntor në kuadër të zbulimit të infrastrukturës së nëndeshme të Tiranës dhe ballafaqimit me të shkuarën.